Ja ku jemi rikthyer në studio ashtu siç e njoftuam, do të flasim për turneun e ansamblit këngëve dhe valleve në Mantova të Italisë. Me ne në studio është bashkuar Jera Çurçia, një nga balerinët e këtij ansambli. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes. Po si shkoi turneu fillimisht? Po shumë mirë mendoj që shkoi. Hona ishte goxha e madhe, deri në ditët e sotme na vijnë telefonata nga miqtë atje, na kanë pritur shumë mirë. Jemi shumë të kënaqur për këtë turne. Ishin emigrantët ata të cilët e mirëpritën Eduard Rokitën, po, këtë performancë? Jo vetëm emigrantët, okej, kuptohet që emigrantët janë ato të cilët kanë më shumë mall dhe dashuri për ne, por edhe italianët ose të huaj në ndalonin në rrugë, jemi duke parë pan. Po, momente nga koncerti jonë, pyesnin nga jeni këto kostume që binin goxha në sy, valet tona tradicionale, muzika, të rishte goxha vëmendje. Në fakt, si pritet ansambli në një vend që ka kulturën muzikore më të lashtë, dhe po të tilla gjëra kanë përshtypjen që zorë se gjen në Itali. Të tilla gjëra të rreqin shumë vëmendje. Neve kemi një kulturë shumë të fortë, siç dihet vallet tona janë goxha tradicionale, goxha të bukura, ato e vlerësuan shumë këtë gjë. Tani kjo është qendra, në qendrën e Mantovës, aty këtu jemi në një nga piacat e Mantovës, në të cilën u organizua edhe koncerti jon. Si është të kërcesh dhe të këndosh, dhe të ndjekim pak më pas edhe valet tona në qendrën e qytetit italian, në publiku është aty jashtë? Publiku ishte aq emocionuar sa që ne kemi parë dhe lot gëzimi në sytë e tyre. Ato bashkoheshin me ne, kërcenin me ne, nuk donin që të mbaronte koncerti. Jemi të çuditur, do me thënë, dashuri kaq të madhe që kemi përjetuar atje në Mantova. Po për ju, sa të rëndësishme janë aktivitetet të cila? Po, si që dhjet, ne tashmë jemi bërë dhe ambasador, si themi, të kulturës në përgjithë botën. Janë shumë të rëndësishme, në që se ne përmbushim misionin si që duhet, atër dhe neve e kemi bërë punën tonë si artist. Kjetë drejtë në fakt, kur thua që jemi bërë si ambasador, sepse pakon parkin që në dhe në Kuvajt. Po, turneu më përpare ishte i Kuvajtit. Po si është ndryshimi, ti je në një vend arab, në një vend ku, ku di unë, unë kam përshtypjen që muzika jonë shkon ndoshta edhe pak më afër, ndoshta edhe vallet mund t'i kem pak të njëjta. Si ishte, po të bëjmë një krahasim, si ishte pritja në Kuvajt dhe pritja në Itali? Kishte goxha ndryshim, sepse në Itali njerëzit janë, domun kemi edhe popullin shqiptar, migrantët shqiptar, të cilët na mbështesin më shumë. Ndërsa në Kuvajt tjetër gjë, atje kishëm këto zotrinë sheik, të cilët na pritën më ndryshe. Zotrinë. Zotrinë. E shijuan edhe ata koncertin tonë, e vlerësuan shumë koncertin. Kjo ishte ndryshimi. Nëse këtu është dashuria e popullit tonë. Këtu janë edhe shumë emigrantë, besoj, në shesh. Shumë emigrantë kishën ardhur edhe nga qytete të ndryshme. Kjo ishte domethënë për tu vlerësuar, nuk kishën vetëm të Mantovës. Ishte bërë goxha e madhe edhe reklama e ditëve të kulturës në Mantova. Sa zgjat janë shqiptarët të cilët janë bashkuar me ne? E këtu jeni ju. Në moment, neve jemi këtu ansamblin në momentet e valles. Sa zgjat një aktivitet i tillë? Zakonisht rreth një orë, performancë me këngë, me valle të çdo krahine, të çdo treve. Këtu besoj ju kanë kërkuar të përsëritni kush e di sa herë, po, është kaq. Po, siç edhe ju a thash në fillim, vallet u duart rrokusin nga dy herë, këngët nga dy herë, lot gëzimi kur kishte këngë për Arbërin. Koncert mjaft i arrir mendoj. Po italianët? Italianët i bëndin shumë përshtypje pjesa muzikore e jona, të cila ishte pak më ndryshe, më allegro, edhe kostumet popullore. Vlerësoheshin shumë kostume popullore, na kapnin njerëzit në rrugë, na pyesnin ky detaj, ai detaj, çfarë veshje është kjo, çka krahine, nga zonë vini. Tani si është ndërthurja e trupës, se për shembull un kujtoj vite më parë Recep Çelikun, Lilit Singun ka ndryshuar, ka prurje të reja, si është ndërthurja? Sigurisht që Recep Çeliku është në drejtimin ton. Ai nuk kërcen më, por të rinë vazhdojnë, janë prurje të reja, të cilët e mbajnë ansamblin, sigurisht bashkë dhe me elitën, si mund të themi, të ansamblit, të cilët janë që na ndrejtojnë, na ndihmojnë. Ka interes tek të rinj për të ardhur? Me ardhjen e drejtorit të ri, zotit Ilir Kerni, neve kemi shumë ndryshime, shumë prurje të reja, ansambli ka një përparim shumë të madh, edhe të rinjt ka kërkesa goxha, të cilët vinë, i bashkohen trupës ansamblit. Po gjithsesi duhet kesh përfunduar shkollën e baletit minimalisht. Patjetër, patjetër është për të theksuar që jam të gjithë artistët profesionistë. Po në repertor ka prurje të reja apo i qëndroni besnik traditës? Zakonisht në për të tilla koncerte neve përfaqësojmë pjesët më të mira të çdo treve, të cilat kemi,
por her pasere fusim edhe ndonjë numër të ri ose ndonjë valle të re, e cila është më rinore, si mund themi. Po bëheni gati për ndonjë turne tjetër apo nuk do t'i zbulojmë të gjitha surprizat sot. Megjithatë, dihet që ansambli këtë mision ka, ne her pasere shkojmë atje ku është nevoja për kulturën dhe për traditën tonë. Po, ose si, për ta përcjellur më mirë. Si funksionon dita normale e një balerine, një valltare e të ansamblit? Shkon, bën prova, përgatitet për të radhës apo janë prova standarde? Ju e mbani të ndezur? Po, kemi një program tonë, kemi një kalendar dhe në bazë asaj atij kalendari ose agjendës funksionon. Sigurisht që orari është me prova zakonisht i mbushur, me orarin e nxjemjes së mëngjesit, por në bazë kalendarit bëhen dhe provat e radhës. Për të kërcyer kërcinë çdo ditë. Po pa tjetër do e mbajmë vetën në formë. A duhet edhe për të mbajtur... Edhe kur nuk e koncerte, do bësh ato ushtrimet pa tjetër. Okay. Jera, ne të falenderojmë, urojmë suksese, ty personalisht dhe ansamblit në të gjitha daljet, jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë vendit, sepse naturisht është një përçim për kulturën tonë, është një reklam më të mirë sesa ansambli me veshjet, me traditën, me kulturën, me folklorin, nuk ka. Do të ndalemi në pak reklam dhe do të kthehemi të flasim për reformën në drejtësi, dekriminalizimin e tjera halle që kemi.